Studentët e Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë në Universitetin Fanoli në Korçë kanë zhvilluar një veprimtari me rastin e ditës ndërkombëtare të librit për fëmijë. Në bashkëpunim me stafin mësimor të shkollës nëntëvjeçare Sevasti Qiriazi, ata kanë zgjedhur një klasë për t'u prezantuar nxënësve disa fabula që përcjellin mesazhe të ndryshme edukuese e për t'i argëtuar duke u lexuar përalla. Në ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, sot si studentët e Fakultetit të Edukimit dhe Filologjisë nesër në rolin e mësueses, jemi këtu në shkollën nëntëvjeçare Sevasti Qiriazi për të afruar më shumë ata, pra fëmijët, me librin një shkollor. Kjo është një detyre jona në shoqëri dhe kemi zgjedhur që sot të vim në nëpejtkun e personazheve për të treguar 36 nxënësve për alla dhe fabula të shkëputura nga librat për fëmijë. Këto të fundit japin një mesazh, rrisin imagjinatën dhe sigurisht i bëjnë fëmijët më të mirë. Kemi përzgjedhur dy fabula dhe një përallë e cila është Marroja me këmbë të vogël dhe lidhet me prallën e irushes, të cilat do e lejojmë dhe do i vëmë në lojë fëmijët që në qoftë se ata do kapin detajet që lidhet kjo prallë me prallën që ata shohin dhe në filmat fisatimor. Nxënësit kanë zhvilluar më pas një bashkëbisedim me personazhet më të dashura për të shpjeguar mesazhet që kuptuan nga leximi i prallave, ndërsa mbani në duar tekstet e prallave të tyre të preferuara. 2 prilli njihet si dita ndërkombëtare e librit për fëmijë dhe shënimi i kësaj dite ka për qëllim zhvillimin e aktiviteteve, të cilat kanë lidhje me shtytjen e leximit tek të vegjlit.